Këtë të diel, besimtarët musliman festojnë festën e Kurban Bajramit. Në orët e para të mëngjesit, besimtarët u mblodhën për të falur namazin në sheshet kryesore të qyteteve. Në Elbasan, mijëra besimtarë musliman u mblodhën në sheshin Genshër për të kryer ritin e faljes së Kurban Bajramit. Në Durrës fali u bën në xhamin e madh të qytetit. Edhe në Gjirokastër kanë kremtuar festën e Kurban Bajramit. Falja e namazit është zhvilluar në mjediset e pallatit të sportit me pjesëmarrjen e besimtarëve të shumtë. Kurban Bajrami është simbol i sakrificës, është simbol i përkushtimit, i sinqeritetit dhe devotshmërisë së njeriu ndaj Zotit, ndaj krijuesit të tij. Por gjithashtu Bajrami dhe Kurban Bajrami nuk është vetëm adhurim ndaj Zotit, por është një ditë që ne ndajmë gëzimin e saj me të gjithë njerëzit, me të gjithë vëllezërit dhe motrat tona besimtare, por gjithashtu me prerjen e kurbanit që është ritual i rëndësishëm i kësaj dite, ne fusim gëzimin në familjen tonë, tek fëmijët tanë, tek të afërmit tanë dhe gjithashtu tek njerëzit në nevojë, duke na rikujtuar që ne duhet jemi gjithmonë pranë njëri tjetrit. Ora 6 e mëngjesit mblodhi besimtar në sheshe edhe në Lesh, ndërsa besimtarët në Dibër faljen e shenjtë e bën në stadium. Mufti i Firit Mikel Hazizolli përcolli mesazhin e paqes në faljen e madhe, duke kujtuar vëmendje për njerëzit në nevojë. Allahu azza wa jall, që të ndalohen të shuhen të gjitha luftrat në çdo qytet të botës, sepse sot më shumë ti njerëzia ka nevojë për paqe, ka nevojë për bashkëpunim, për mirësi mes njerëzve. Sepse kjo jetë është e përkohshme dhe një ditë të gjithë do të japim llogari te Krijuesi i drejtë, te Krijuesi suprem. Simboli i festës së Kurban Bajramit është kurbani që i dedikohet Krijuesit dhe një pjesë e tij ndahet me njerëzit në nevojë.